6 vjetë më par, Ali dhe Rushdie Baliu nga Dragostunja e Librashtit u nisën bashkë drejtë siris në kërkim të të birit, që u kishtë të thënë se do të shkonte për studime në Arabin Saudite, për përfundoj luftetar i shtetit islamik. Ata e prindrit e i dajet Baliut, të riut në këtë foto që u vra si luftetar kalifatit më 15 gushtë të viti 2015 në Alepo. Preja saj kohe, e grua mbetën atje në mes të luftës pasi misioni për të këthyrë djali në shtëpi dështoj. Vajti, as luftëtar, as nuk ka qenë një rezikë a rezik grupton, dhe shumë fetar nuk ka qenë. Kur i ashtu qua i të rishteti islamiku u shkateruan nga koalicionin dërkomtar, Ali dhe rushdi e baliu, ashtu si shumica e familjeve shqiptare që ishim pjesë e luftës, undan. Gruaja përfundoj në kampin El Hol, aty ku janë edhe shumë shqiptarë të tjerë, ndërsa fati i burit nuk dijet nëse është gjallë. I presim të në këthehen, a guptonë, presim dita ditës. Por Aliu dhe Rushdie Baliu nuk janë të vetëmit banor të dragostu njës që u dhe tua në Siri. Shqyri ka sa po ashtu është të bërë pjesë e luftës atje. Për banorët e dragostu njës, historit e tyre të janë të njohura, por si që kanë kodin në fshatrat e vogla, për të njohurit se gjëra nuk thuhen. Ndaj ata, i shmangin komentet dy gjuar për raste e të cilat kanë emigruar në Siri? Tani, unë nuk i di me emra të gjithë, unë nuk i të bërnë këtë në bërnë i, i, i lajqë tjetërë. Jeni besimtar të nëslimanë? Jeni, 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 ata i që anë gjithë, nuk flasëm për atë. Për një. Banorët e dragostunjës në Librajshdi janë të njohur si besimtar të devotë që musliman, por disa vite më parë një grup të rinjë shkryesisht të shkolluar në lindjen e mesme futën në fshatë frymën e një islami, të ndryshëm nga i tradicional dhe të njohur nga komuniteti musliman.